Do të ecim me njëherë me një ngjarje të kronikës ku dy vëllezër janë arrestuar në qytetin e Shkodrës pasi kundërshtuan me forcë dhe ushtruan dhunë ndaj punonjësve të policisë të forcave të posaçme Shqiponia. Ngjarja është shënuar mbrëmjen e kaluar gjatë patrullimit të zakonshëm ku efektivët e forcave të posaçme Shqiponia kanë konstatuar një automjet dhe i kanë bërë me shenjë që të ndalonte për të ushtruar kontroll për sende të kundraligjshme. Automjeti drejtohej nga shtetasi me iniciale L 19 vjeç. Gjatë kontrollit fizik ndaj 19 vjeçarit, ky shtetas ka tentuar të largohet me vrak por është kapur dhe ndaluar nga shërbimet e forcës së posaçme Shqiponia. Në momentin e shoqërimit të automjetit, shërbimet e policisë kanë kundërshtuar me forcë, pikërisht janë kundërshtuar me forcë nga shtetasi Mateo e Marian Doçi, të cilët kanë kryer veprime të dhunshme gjatë shoqërimit të automjetit edhe në ambientet e brendshme të drejtërisë vendore.